Arsimi profesional në Vlorë jo vetëm është kthyer në trend, por është edhe një shtyllë e rëndësishme e fuqisë punëtore në sektorin e turizmit në qytet. Numri I të rinjve të cilët zgjedhin shkollën tregtare në Vlorë shënon rritje nga viti në vit, ndërsa tashmë për këtë shkollë interesi është më I lartë edhe nga të rinjtë vlonjat, ndryshe nga vite më parë ku thuajse nxënësit ishin nga rrethinat. Dega që kam zgjedhur për ekonomi më pëlqen shumë, këtu dua të marr më shumë eksperiencë, edhe dua që ti jap jashtë vendit. Diçka të mirë për të ardhmen për mua. Ku e shikon veten mbas shkollës? E shikon këtu apo jashtë vendit? Të them të drejtën këtu. Ndërsa flasim për pasionin e degës që kanë zgjedhur dhe mundësitë që ofron shkolla, nxënësit evidentojnë problematikën e pozicionit gjeografik të shkollës. Ata duhet të ndërojnë dy urban dhe pastaj të ecin 20 minuta në këmbë për të arritur në shkollë. Vini me autobus tu? Po, deri poshtë krapi dhe ngjisim në këmbë. Vështirë, sepse mua më duhet që të marr dy autobuza. Sidomos edhe në ditë me shi bëhet shumë keq rruga. Nderon dy urban, është dita me shi që lagesh. Pak e vështirë, do me thëmë vetëm në ditë të vështira të motit, por në përgjithësi është mirë për mendimin tim, për arsye sepse bëjmë edhe kryerje fizike. Disa prej nxënësve të vitit 4, sot I gjetëm duke zhvilluar orën e kushinës. Se ke zgjedhur pikërisht shkollën tregtare? Ofron shumë mundësi punësimi, dhe ishte një nga pasionet e mia kuzhina, të cilën shkolla tregtare ofron. Përveç se kam pasion, mendoj se më bën më që të në një të ardhme të jem dikush, të krijoj, dua të krijoj një emër. Për një të ardhme më të mirë dhe për një zanat më të avancuar për të ardhme. Po, kam pasion. Me gjithë punën e bërë për rritjen e numrit të nxënësve të cilët zgjedhin shkollën tregtare, nuk arrim ende të përmbushim kërkesat e tregut për punë. Shpreh drejtoresha e shkollës shpresa Aliaj. Kjo edhe për shkak të pozitës gjeografike e cila përkthehet edhe në pamundësi ekonomike. Në vitin shkollor 2020-2021 janë regjistruar 369 nxënës. Numri I nxënësve ka ardhur duke u rritur. Ata këtu, së bashku me shkollën, sigurojnë dhe një vend pune. Aktualisht, ne sot kemi 98 kontrata, bashkëpunimi, marrëdhënie bashkëpunimi me biznesin. Pra çdo nxënës ka kontratën e tij. E pozicionuar në kodrat e ujit të ftohtë, shkolla tregtare në Vlorë, e themeluar në vitin 1924, sot ofron dy drejtime studimesh, në Hoteleri-Turizëm dhe Ekonomi Biznes,